Bashnedhje, me këtë zotin, që qeshim të dy pa punë. Ose kom serios bisedë. Sot erdhi në Bashnedhje dhe jemi ullë tu për pim ka i gotë venë. Po më fa një daj mi që unë du të daj me ju sepse mërzira jashtë masë. A mundet ky djalë, a mundet ky aktor ka qenë marrë, që ka lënë gjithë ato figura që ju i keni në memorien tuaj të gjalla, që t'i japi dorëheqjen dhe t'iki nga Top Channel. Kjo është shumë e rëndë dhe unë dua ta ndaj me ju këtë përjetim të keq. Rezarti, Top Channel-i është e vetmja religje që ka met shqiptarëve. Lutem, shpirtërisht, për hajër të ati burri që unë e kam pas vllaj, kalu vllaj, e për hajër të gjithë shqiptarë. Rishikoje këtë vendim, sepse je një gëzim në të gjithë familjet tona me ato personazhe që janë. Një qindje, gjëse se i ka nëmëruar ju vetë, 100 karakterë. Ka që unë s'po të bëjë pleshtin. Unë të lutem shpirtërisht, që atë vënd në atë ekran të madhë mos e lërë bosh, sepse njerëzit të dune me zitë presë. Respekt dhe mi, që lutem, shkrujni, sepse është gabimi madhë që ky tiki dhe t'japi dorëheqje nga i ekran. Shkrujni.